Atëherë kush janë vijat logjike? Vijat logjike të paktën është që duhet kemi, do të garantojmë minimumin e marrëdhënies parlamentare për të shkuar pasaj të maksimalizimi i votave për të fituar zgjedhjet. Kjo është logjika. Dhe besoj që të ketë njerëz që t'i hapin sytë të kuptojnë që do të thonë të vetëm nuk fitojnë, të bashkuar janë të gjitha shanset për të fituar, nëse do dim të angazhohen të mbrojnë votën apo dhe të bëjnë politikë në dur. Dhe prandaj kësaj do nuk ka rëndësi më se kush është imja, kush është jotja. E rëndësishme është të krijojmë një frymë opozitare e cila bashkon shqiptarët. Por një opozitë e ndarë, ku nuk bashkon dot vetvete, nuk mund të bashkojë shqiptarët në rrugtimin kundër një qeverisje e cila ka shkuar deri në absurde. Do të thonë, kemi vetëm qeverisje një njeriu. Jemi kthyer në një republik parlamentare as monarkiste nuk është më, është një republik kryeministrore e cila do të thonë ka vetëm njëri në krye dhe bën si doj, pa vlerësuar kushtetutën, pa vlerësuar ligjin dhe pa vlerësuar qytetarët.